Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Donaldi në showroom për kushtet a shoqëroi Borën në prezantimin e Dancing with the Stars. Bashkëprezantuesi i Borës në Dancing with the Stars ka bërë lëmsh rrjetin prej kohësh, më dhe postimi i Borës ka futur sërish në kurth ndjekësit. Ndaj pjesa më e madhe mendojnë se do të jetë Donaldi, por burimet e afërta tregojnë të kundërtën. Sipas tyre, emri që do të shoqëroi Borën Zemanin në prezantimin e Dancing with the Stars është moderatori Eno Popi. Pas një pauze nga ekrani, Eno Popi rikthehet sërish në këtë projekt. Kujtojmë se Dancing with the Stars nisë më datë 7 shtator në Netet Live. Lajmi u bëj ditur përmes një videoje në faqen zyrtare të emisionit, ku konkurentët zhvilluan një mini performance. Faqja zyrtare e programit ka zbuluar tani më edhe emrat e konkurentëve që do të marrin pjesë dhe kryetari i juris Kledi Kadiu. Konkurentët e spektaklit janë Albani Mani, Sara Hoxha, Isli Islami, Megi Pojani, Ardit Çuni, Debora Keçi, Telsano Rapi, Irini Qiriako, Arber Çepani, El Hajdadani, Ilir Dushkaj, Elona Duro dhe Gent Hazizi. S'na ngele gjë tjetër, vetë se të presim datën 7 tetor.